Bursa e Londrës ka konfirmuar daljen e radhës së qeverisë shqiptare në tregjet ndërkombëtare duke emetuar një eurobond në vlerën e 600 milionë eurove. Të dhënat nga tregu ndërkombëtar tregojnë se ky eurobond ka një fat maturimi 5 vjeçar, një kupon prej 5.9% dhe një yield mesatar ose interes afatgjat pranë 6.125%. Borxhi i ri maturohet më 9 qershor të vitit 2028, pra pas 5 vitesh dhe interesi do të paguhet çdo vit më datën 9 qershor. Fillimisht, qeveria shqiptare kishte parashikuar një eurobond prej 500 milion eurosh për këtë vit, por duket se zhvlerësimi I euros ka nxitur që autoritetet të bëjnë një dalje në tregje për një vlerë 100 milion euro më të lartë. Zhvlerësimi I euros ndaj lekut I bën më të lira interesat e borxhit për qeverinë, përfshirë borxhet dhe eurobondet e vjetra, çka ka lënë në hije edhe interesat më të larta të këtij eurobondi, krahasuar me tre të kaluarit. Pjesa më e madhe e eurobondit të ri do të shkojë për të financuar borxhet e mëparshme. Në total, kjo është dalje e 6 në tregjet ndërkombëtare nëpërmjet këtij mekanizmi. Eurobondi I parë I emetuar nga qeveria shqiptare ka qenë në vitin 2010 prej 300 milion eurosh, me një kupon prej 7.5% dhe një yield mesatar prej 7.625% dhe afat maturimi 5 vjeçar. Pra është një borxh tashmë I mbyllur. Dalja e dytë ka qenë në vitin 2015 me një eurobond prej 415 milion eurosh dhe kupon 5.75% dhe afat maturimi po 5 vjeçar. Në vitin 2018 shënohet dalja e tretë në tregjet ndërkombëtare për të marrë borxh me një vlerë prej 500 milion eurosh, kupon 3.5% dhe maturim 7 vjeçar. Në vitin 2020 regjistrohet dalja e katërt prej 650 milion eurosh, kupon 3.5% dhe maturim 7 vjeçar. Një vit më pas, në 2021 është emetuar eurobondi I radhës me kushte dhe vlerë thuajse identike me atë të vitit 2020. Vetëm dy eurobondet e para, I vitit 2010 dhe I vitit 2015, janë shlyer deri më tani, ndërsa tre të kaluarit së bashku me borxhin e ri janë borxhe ndaj pashlyer. Eurobondi I vitit 2021 me një afat 10 vjeçar është ai më I gjatë dhe mbaron I fundit në vitin 2031. Në total bëhet fjalë për 3.15 miliard euro borxhe në formën e eurobondit të marrë nga qeveria shqiptare që prej vitit 2010. Në buxhetin e këtij viti, qeveria shqiptare ka parashikuar 21.7 miliard lek shpenzime për interesat e borxhit të jashtëm, I cili nuk përbëhet vetëm nga eurobondet, por me rritjen e vlerës e eurobondit dhe me shpërthimin e euros, kjo shifër do të ndryshoj edhe pse jo me diferenca të mëdha. Në vitin 2022, parashikimi në kushtet kur nuk ka ende buxhet faktik të miratuar, flet për 18.6 miliard lek interesat të borxhit të huaj. Në vitin 2021, sipas buxhetit faktik, qeveria shqiptare ka paguar rreth 12.3 miliard lek në formë interesash të borxhit të jashtëm. Në vitin 2017, ky shpenzim ka qenë vetëm 10.5 miliard lek. Pra në harkun e 5-6 viteve, interesat e borxhit të jashtëm të qeverisë shqiptare më shumë se janë dyfishuar nga diçka më pak se 100 milion euro në rreth 200 milion euro, si pasojë e dy eurobondeve me vlerë 1.3 miliard euro të emetuar gjatë dy viteve radhazi, 2020 dhe 2021. Me eurobondin e ri, bëhen tre të tillë në 4 vite.